السلام عليكم مش تاكم صوت نقطاتون نيستا بسكوري جميع نطن مبيا ده صوت دو فلاس كور دو جروبة اكستريميست برندا اسلامي تاني سيكور شوم بريوش ادين qofshit ju besimtar ose jo besimtar, brenda çdo feje, çdo ideologjie, ka njerëz të moderuar, ka edhe njerëz ekstremist. Ekstremistët janë njerëz që shpesh nga dëshirat e mira, nga ignoranca, nga manipulimi, shkojnë dhe bëjnë akte ekstreme, si pasojë të cilave ata rrezikojnë lëndojnë jetën e grupeve apo e personave që nuk mendojnë sikur ata. Ne në botën tonë ku jetojmë sot, bota jonë në farë mënyre është një botë ku kemi përplasje shumë ekstremizmash. Në për videot e mia unë tregoj për shembull se si Pjela Bie administrata e sotme amerikane është ekstremiste, nga që njerëz si kur sekretari amerikan i shtetit Mike Pompeo, zëvendës presidenti amerikan Mike Pence, John Bolton janë evangjelist të krishterë, njerëz që besojnë në ide ekstreme, në teori për te empirikes, besojnë për shumull që qifutët janë populli zjedhër i Zotit, që ne duke mbështetur Izraelin edhe vrar Arapët dhe Muslimanët, Perëndia do na rizbresi Jezu Krishtin në tokë, edhe marrëzirat të tjera. Grupe ekstremiste ka patur dhe ka çdo lloj feje. Përveç evangjelistëve protestant që sot drejtojnë Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ekstremist është edhe qeveria e Izraelit me kryeministrin e saj Benjamin Netanyahu, i cili kur njerëzit e pyesin ore çfarë po bëni ju izraelitët kundër palestinezëve, pse i vrisni, pse i dëboni, ai thotë se ne na ka thënë Zoti në Bibël. Domethënë ky polaku që e ka emrin Benjamin Netanyahu, se se mbaj mend emrin slav që ka, pretendon se ato që bën ky me palestinezët ja ka thënë Zoti Netanyahu. I njëti gjë ndodhi me ne në Shqipëri kur nisi xhihadi jashtë quajtur në Siri. Pati shumë hoxhallar që gënjenin besimtarët, u thonin atyre që kanë zbritur me laqet në Damask edhe hajde hyxhim ti i mbrim luft. Pati hoxhallar të tjerë që lexonin versetet e Kuranit ku Allahu i drejtohet profetit Muhammed para 1400 ca viteve që të mbronte besimtarët nga jo besimtarët. Dhe pati hoxhallar që thonin këto versetet e Kuranit janë për neve, ne na thot Zoti dhe t'i kemi vrasim njerëz në Siri, që s'kishin për asgjë. Ekstremizma ka në Islam, ka në hebraizëm, se ka shumë çifu të mirë në Izrael, opozita, ka lëvizje sikur Gush Shalom e të tjerë, që e denoncojnë non-stop Netanyahu, që dalin edhe protestojnë kundër qeverisë të tij. Domethënë, nuk do të thotë që të gjithë izraelitët janë të këshi, që të gjithë muslimanët janë të këshi dhe këshu me radhë. Në çdo fe, ka njerëz të moderuar, ka dhe ekstremist. Ne këtu në Ballkan, e dim për shumën që gjatë luftës së dytë botërore, u prodhuan shumë organizata ekstremiste kristiane. Kemi për shumën The Iron Guard, apo Roja e Hekurt, e cila ishte një organizat ekstremiste ortodokse në Rumani, e cila mbështeste Hitlerin në zhdukin e qifutve. Patëm në Kroaci ustashët që ishin ekstremist katolik dhe mbështetën Hitlerin në zhdukin e qifutve. Kemi patur këtu në Shqipëri
ekstremist katolik, jezuit, edhe franciskan, njerëz si kur Gjergj Fishtet e tjerë, që mbështetën Kristallnachtin, dhe atë që Hitleri bënte kundër hebrejve, dhe kishte nga këta klerik në Shqipëri që kërkonin edhe muslimanët që ishin në Shqipëri të qoheshin dhe dëboheshin për në Anadolu. Kemi Naçërtanin sërbe, e cila është një ideologji ekstremiste sërbe, e cila kërkon zhdukjen e shqiptarëve musliman, deportimin e tyre, kolonizimin e tyre. Pas luftës dytë botërore, në Amerikë ne kemi patur Ku Klux Klanin, ku djegësit e tij sot e adhurojnë Trumpin, e shohin si atë rilindjen e këtij njeriu të bardhë që do të sundojë mbi të gjithë të tjerët, racat e tjera në Amerikë, dhe në një farë mënyrë Trumpi është në një farë mënyrë besimtar i ideve të Ku Klux Klanit. Pa kemi këta evangjelistët amerikan të Ku Klux Klanit që e shikonin Amerikën si një kontinent të bardhë, evangjelistë kristianë e thonin gjitha zezakët du t'i bëjmë sklevër dhe t'i zhdukim. Evangjelistët zionistë sot, ata që shkojnë në përkisha, kemi shumë nga ata edhe në Shqipëri, që shajn islamin, thonë islami arabët janë sklevër me teori raciste, ekstremiste, qivuta, edhe që thonë duhet të mështesim Izraelin e tjere tjere, dhe këta e në ekstremistë. Pasë kemi edhe ekstremistë, ekstrem, si kur Andres Breivikun apo Brenton Tarantin në Zelandën e Re, që me idet e tyre ekstremiste kalojnë edhe në dhunë dhe në terrorizëm. Në historinë e Islamit kemi një numër shumë të madh grupesh që her pasere kanë kaluar në ekstremizëm. Këtu le të dalim që nga Sultani Osman Selimi i parë, i njohur si Javus Selimi, dhe nuk dua që miqtë e mi që adhurojnë otomanët që të mërziten nga kjo. Sultani Javus Selimi ka qenë ekstremist. Kur ai u bë sultan, ai ka kërkuar që të imponoj me dhunë islamin dhe gjuhën arabe të gjithë banorëve të perandorisë osmane. Por ishte shehul islami asaj kohë, që u qua kundër sultanit, dhe i tha sultan, Allahu dhunë në Kur'an, la i krahe fidin, nuk ka dhunë në fe, nuk mund t'i imponojmë fen të krishterëve dhe katolikëve. Dhe për ndryshe nga që gënjen propaganda e krishterë në Balkan, që thot erdhën turqit edhe me shpatë edhe me dhunë a bënë musliman e tjere tjere, kë nuk ka qenë fakt. Në perandorin osmane, deri në rënjën e perandorisë, shumica e banorëve të perandorisë osmane ishin të krishterë ortodoksë. Dhe osmanët kishin interes që t'i mbanin të krishterët ortodoksë, sepse i mërshin më shumë taksë. Nuk kanë patur qëllim islamizues osmanët, edhe pse ka patur her pasere do një sultan, si pune Selimit parë, që donë të bënte akte ekstreme. Në historinë islamit, përveç sultanëve që kanë qenë ndonjëherë të çmendur, ekstremizmi u pa edhe që pas vdekjes së profetit ton alayhis salam. Ne kemi për shembull historinë e Havarijve, një grup që u shfaq në kohën e kalifit Ali, ku këta i shpallën luftë gjithë muslimanëve të tjerë. Pastaj në shekullin e 18 dhe 19-ën ne kemi në Arabinë Saudite krijimin e lëvizjes vehabiste, lëvizje e cila do të çojë në krijimin e shtetit Arabisë Saudite. Ku kjo lëvizje me shtetin e parë saudit i shpallën të gjithë muslimanët osman, domethënë edhe gjyshërit tan që vinin nga Ballkani, i shpallën qafir e mbyllën haxhin. Dhe kur shkonin muslimanët osman të bënin haxhin, vehabit i vrisnin, të thonin ta janë qafira. Me gjitha të, me krimin e shtetit të parë dhe të dytë saudit, dy shtete të cilat i osmanët i shkatruan, duke i shpallur heretik apo qafir udhëheqësit e saudëve, pas rënjës së perandorisë osmane, me krimin e shtetit të Arabisë Saudite, ideologjia që sundon
fiset saudite që sundojnë sot Arabin, është vehabizmi, është një ideologji ekstreme. Me gjitha të vehabizmi ka ato ngritjet edhe ulljet e ti, pasi monarkia absolute saudite, edhe vehabistët nuk janë gjithë njerëzit në Arabin Saudite, vehabistët mund t'jenë janë 10%, por monarkia saudite i përdor ata hoqalarët e saj që të japin fetva sikur i intereson monarkisë saudite. Për shumë, kur nisi lufta në Siri, ne pam hoqalar ekstremist saudit, sikur Adnan al-Aruri, videot e të cilit përktheheshin në Shqip, të cilët luajtën një rol jashtëzakonisht negativ në radikalizimin e muslimanëve në përbotë. Adnan al-Aruri thoshte duhet të ikim Siri, t'i vrasim ushtarët e Asadit, t'i presim durët, t'i thymë brinjët, edhe u influencuan edhe shumë hoxhallar që kemi në Shqipëri dhe në Kosovë, derisa bënin fetva dhe hutbe edhe shanin Hoxh Ramadan el Muhammed Ramadan el Butin e bonin hipokrit edhe derisa shkuan dhe vran vehabi. Organizata sikur ISIS-i apo Nusra ishin krim i këtij i kësaj ideologjie ekstremiste vehabite. Megjithatë unë sot do flas për dy grupe ekstremiste që ekzistojnë si në krahun e sunive, si në krahun e shiitëve. E qënë se Nusra me ISIS-in janë shkatruar, duhet flasë për dy grupet të tjera që janë shumë të rrezikshme si për muslimanët, për edhe për jo muslimanët që nuk e kuptojnë islamin. Grupi parë është medhalizmi. Medhalizmi është një sekt i themeluar në Arabin Saudite për para disa vitesh, nga një hoqë i njohur si Rabie el Medhali. Rabie el Medhali e pretendon vetën e tij sikur të jetë selefi, por për personat që e njohin nga afër medhalizmin, e din që ky nuk është selefi, por ky është në një farë mënyrë një agent i qeverisë saudite, të cilin sauditët e kanë sponsorizuar, sidomos që prej 19 shtatorit, për të shkatruar format të tjera të selefizmit. Qeveria saudite e mbështet Rabie el Medhalin, e që Rabie el Medhali në i farë mënyre mbështet politikat deislamizuese dhe shekularizuese të Arabisë Saudite. Armiqtë kryesorë të medhalizmit janë Vllazëria Myslimane, një organizat revolucionare demokratizuese në botën arabe, të cilën sauditët e shohin me shumë frikë, sepse në qofse do vi demokraci në Arabinë Saudite, do ketë zjedhje të lira, këta majmunët që janë princa, nuk do t'i zjedhi më njëri, se populli do zjedhi njërës të ndershëm dhe jo hajdudër edhe vrasës. Dhe armiku tjetër i medhalizve është lëvizja e Sahwas, një lëvizje selefiste e moderuar, me hoxhallar sikur Selman el Auda të tjerë, të cilat duan reformimin dhe demokratizimin dhe liberalizimin e shtetit Saudit. Ata duan që në Saudi njerëzit të kenë liri, sikur kanë edhe në Evropë, edhe në Amerikë, e të tjerë e të tjerë. Dhe një armik tjetër shumë i madh i medhalizve janë kutubistët, apo lëvizja e Sejt Kutubit, e cila gjithashtu është një mund të them një offshoot apo një deg e lëvizjes muslimane, e cila gjithashtu kërkon ndryshimin e qeverisë në Egjipt. Për Rabie el Medhalin, këta janë të gjithë qafir, jo besimtar, njerëz mëkatar e të tjerë. Medhalizmi, të cilin ne e gjejmë sot në shumë xhami në Shqipëri dhe në Kosovë, pasi që prej vitit 2005 mund të them, apo 2003, Arabia Saudite ka marrë shumë studentë shqiptarë, të cilët i ka trushplar, sponsorizuar që të hapin medhalizmin në për xhamit tona, është një version ekstrem i vehabizmit. Ideologjia kryesore e medhalizmit është lufta brenda muslimanëve.
ke shumë metalist që gjen nëpër xhamira, që vinë falen në një xhami me ty, por thonë që ky hoxha është qafir, ky është munafik, ky është fasik, dhe sipas ideologjisë së tyre, kur këta e shpallin heretik dhe jo besimtar hoxhën, sipas ideologjisë së tyre, se kanë ideologji shumë ekstreme, ky njeri, domethënë nëse duhen në luftë, këta edhe e vrasin. Këta metalistët kanë një faqe që quhet selefi.org dhe kanë disa hoxhallar që i kanë këtu në Shqipëri, një me emrin Alban Mala, ku dëgjoj se i kanë emrin, një Alfred nga Kombinati, që në vitet 90 unë këtë Alfredin e kam marrë në xhami, i kam mësuar shahadetin, është një erald nga Gripshja, nga bia i, dhe janë disa njerëz shumë të çmendur. Dhe ti shohësh ideologjinë e tyre, këta nuk merren fare me Kur'anin, por gjithë ideologjia e tyre është sharja e besimtarëve dhe nxjerrja e tyre nga feja. Pak a shumë këtë gjë bënte edhe Nusra edhe Isisi në Siri, por Nusra edhe Isisi të vrisnin, tash e gjyrë Zotit nuk të vrasin. Fenomenin e medhalizmit e kanë studiuar shumë shkollar perëndimor, ndër të tjera shkollari Gilles Kepel e shpjegon medhalizmin si një shembull perfekt i ulemave të regjimit në Arabinë Saudite, sepse në një farë mënyrë ky Rabi El Medhali, ndërsa bën qafir hoxhallarët e tjerë që nga Selman El Auda e tjerë, ky shërben në një farë mënyrë si mbulesa ideologjike për krimet që bën Arabia Saudite kundër hoxhallarëve, mendimtarëve, intelektualëve në vendin e saj. Por taksirati ynë, ne këtu në Ballkan, kemi parë shtuarjen shumë të madhe të medhalistëve. Këta, do më thënë, janë në për xhamira, arrinë gjithë ditën në xhamira, shumica nuk punojnë, nuk merret vesh se çfarë bëjnë, janë të izoluar nga dynjaja, nuk i dinë në për shkolla, në për gjëra, janë ignorantë, dhe detyra e tyre është të ruajnë hoxhën që ka vendosur bashkësia islame apo komuniteti musliman, e thonë ky është qafir, ky është kjo, vetëm të shajnë. Është një ideologji shumë e çmendur dhe po të shikoni me kujdes, njerëzit që i ndjekin këta janë njerëz pa shkolla. Dhe në anën tjetër, edhe është një ideologji e çmendur, por është edhe një ideologji që i shërben shumë regjimit saudit. Po të shikoni për shembull faqen e tyre, selefi.org, këta botojnë libra që i shkojnë për shtat Arabi Saudite, apo shkrime. Thonë për shumë, General Haftari në Libi është musliman i mirë, ta ndihmojmë o vlezër. Haftari është një nga këta mercenarët vrasësit në luftën civile që ndodhë në Libi, dhe që qeveria Saudite do, edhe këta thonë, kjo është vlajon. Libra të tjerë, po ti shikoni, do më thënë, në faqen e tyre, kanë libra kundër hoxhallarëve islam, kanë hoxhallarëve në Arabinë Saudite, kanë libra kundër shiitëve, kundër hufive në Jemen, dhe çfarë bëjnë këta? Bëjnë pak a shumë trushplarje, edhe libra kundër Ikhwan el-Muslimin, dhe çfarë bëjnë këta? Këta bëjnë trushplarje dhe radikalizim të besimtarëve musliman me urrejtje kundër grupeve që Arabia Saudite ka armiqë. Dikush mund të thotë, ok, kush është problemi? Problemi është këtu se ne e pamë se që ndodhi me luftën në Siri, kurdo që regjimi saudit kërkon të bëjë luftë, përdor ignorantë nga Evropa, Ballkani, të cilët janë gjatë të radikalizuar, dhe një rabie apo një shef pilafi në Arabinë Saudit, e thotë vllazni duhet bëjmë luftë se kanë ardhë me laqet, shkojnë gjithë ignorantët edhe bëjnë terroristë. Dhe kush vuan? Vuan islami. Vuan imazhi i fesë islami. Njerëzit fillojnë e urrejnë islami, thonë, ore që shkjo fe që ju vrisni atë thërë njerëz. Vuan islami kër i shohin edhe këta njerëz që janë ignorant. Janë mjekra gjata, të palar, të pisët, që nuk punojnë, ose po bënë në i punë kra, o nuk shkojnë në përshkolla, se për ata gjithë dyja ja, është zi, është tërë, gjithë janë qafira. Dhe vetëm këta janë të mirë. Tani, përveç medhalizve, sot duhet të flas edhe për një grup ekstremist shiit,
të njohur si gulat. Këta gulatët janë që kur u krijua shiizmi, kur u bën dasit ndërmjet sunizmit dhe shiizmit, brenda shiizmit pati shumë grupe ekstremiste. Dhe nga këta gulatët, këta janë që urrejnë dhe shajnë sahabët, shokët e profetit Muhammed, Omerin, Ebu Bekrin, Osmanin, e të tjerë. Dhe ndër të tjera, këta mallkojnë edhe Hazreti Aishën, radiallahu anha. Këta janë arsyeja pak a shumë pse u nxita të bëj këtë video, se më tregonte një mik, më thoshte mua, shife se kemi ne në Francë një sheh Muhammed Cyrus, dhe shive se çfarë thot ky për Aishën e tjerë e tjerë. I pash ishin gjëra të rrena, domethënë. Por sharje dhe ofendime kundër dishepujve të profetit Muhammed. Tani nuk është se, domethënë, njerëzit nuk mund të flasin nga ana historike se çfarë ka ndodhur në fillimet e fesë islame, por këta njerëz, gulatët shiit, e kanë pjesë të tyre ofendimin e njerëzve, shpifjen ndaj tyre. Dhe përveç këtij Sheh Muhammed Cyrusit, këta kanë një udhëheqësin e tyre, që quhet Sheh Yasser al-Habib, ky jeton, është kuvajtian, arab, jeton në Britaninë e Madhe. Ky Yasser al-Habibi është dënuar për terrorizëm në Kuwait. Ka dalë nga burgu, është arratisur dhe Britania e Madhe e strehon. Ka para pa fund, ka televizionin e tij, dhe po t'i shikoni videot e këtij, ky vetëm shan edhe mallkojnë edhe gratë e profetit e tjerë e tjerë. Këta njerëz janë ekstremistë sikur janë edhe vehabistët, sepse nëse këta vehabistët ekstremistë ka selefi shumë të mirë dhe të moderuar, po këta ekstremistët sikur medhalistët për shembull, për këta gjithë bota janë qafir, vetëm këta janë besimtarë të mirë, edhe po të kenë mundësi këta bëjnë nomin, vrasin gjithë botën. Dhe edhe këta shiitët ekstremistë kanë të njëjtën ideologji. Sheh Habibi, ky që jeton në Londër, sunitët i quhen Bakris, do më thënë ndjekësit e Ebu Bekrit. Thotë shpif lloj-lloj gjërash kundër sahabëve, ofendon Omerin dhe kalifët e tjerë, dhe këta ofendojnë gjithashtu edhe shiitët e moderuar, se shiitët Isna Ashëri, apo edhe Ismailitët, që kanë parin e tyre Aga Khanin, apo shiitët e Iranit, janë të moderuar. Kanë atë fenë e tyre, do më thënë sektin e tyre, kanë hadithet e tyre, por nuk i ofendojnë dishepujt e profetit Muhammed. Mund kënë pikpamjet e tyre, por nuk janë ofenduesë. Kurse këta ofendojnë dhe këta, jo vetëm kaq, po këta sulmojnë edhe shiitët e tjerë. Shiitët e Iranit ta i quajnë Bakris, do më thënë nuk i quajnë shia fare. Ofendojnë këta hoxhallarët e mdhej të shiizmit. Dhe një gjë tjetër që kanë këta, është që këta festojnë ditëlindjen e Hazreti Aishës, që ka qenë një nga gratë e profetit, dhe e quajnë Aishën armiku i Zotit, dhe pretendojnë që Aisha ka helmuar profetin Muhammed. E qënëse jam të kjo video, dhe këto videot e mija shihen edhe nga shumë musliman edhe musliman, do të shpjegoj diçka me Hazreti Aishën, po më parë do të mbyll se çfarë janë këta gulatët. Këta gulatët i mallkojnë gratë e profetit Muhammed, i quajnë ato të përdala, dhe këta adhurojnë Abu Lulun. Abu Luluja ka qenë një terrorist persian, i cili vrau Hazreti Omerin, dhe pastaj vrau edhe veten e tij. Në Iran, këta burgosen, dhe Ajatullahi Iranit Ali Khamenei e ka ndaluar sharjen e sahabëve dhe grave të profetit, është haram për shiizmin Isna Ashëri, dhe shumë nga hoxhallarët e Iranit këta i quajnë agent, ose budalej që nuk dinë se çfarë thonë. Tani, mendimi im është që si medhalistët, si shiitët gulat, janë që të dy agjent. Pse? Nga që këta i shërbejnë në një farë mënyre ekstremizimit brenda islamit dhe përplasjes së muslimanëve me njëri tjetrin.
ideologjia që al-Nusra, apo ISIS-i kishte në Siri, që thoshte ne duhet i vrasim të krishterët, duhet i vrasim alevit, bektashit, etj. Ishte ekstremizëm. A, në asnjë vend të Kuranit nuk ekziston diçka e tillë. Po, kujt i shërbeu ISIS-i dhe Nusra, i shërbeu imperializmit perëndimor. Sepse ideologjia e tyre është për çfarë sundo. Edhe ky, ky Habibi, Yasser al-Habibi, që jeton në Londër, që bën gjithë të sharje kundër gjithë botës sunnite, kundër sahabëve të profetit, ky është agent. Këta në Iran i fusin në burg. Ky në Kuvajt ka qenë i dënuar për terrorizëm. Kurse në Britaninë e Madhe, ky Shan, Shpif, sigur edhe ky Mohammed Cyrus, se këta edhe gënjejnë, ky është problemi, se thonin të vërtetën, hajde ja bëja halal. Të dalim pak të puna e Hazreti Aishës. Pasi, duaj që të kuptoni që këto grupet ekstremiste, si shiite, si sunnite, si vehabite, e kam fjallën për këta ekstremistët, si medhalistët që kemi këtu në Shqipëri, si këta gulatët shiit, që shajnë sahabët, ta në që të dy agent të fes, kundër fes, agent të imperializmit perëndimor, i cili kërkon që muslimanët të vrasin njëri tjetërin, që muslimanët të urrejnë njëri tjetërin, se po nuk e urrujem në njëri tjetërin, si do vritën. Dy fjallë për Hazreti Aishën. kam parë shumë video, dhe më thënë video, shumë komente në për internet, ku shumë ekstremist katolike, evangelist, e shajnë Hazreti Aishën dhe thonë lëlloj për shërizin të sharjet e këtyre gulatëve, edhe ndër tjera thonë edhe që kur profeti Muhammed është martuar me Aishën, ajo ka qenë 9 vjeç, apo 8 vjeç, apo dhe 6 vjeç. Tani, këto që thonë këta persona, e para është rrenë, e dyta është që në historinë e Islamit, po ndoshta do të bëj një video tjetër për këtë, libri i parë që Zoti i dha arabëve dhe që ata e shkruan për 100 vite të para ka qenë Kurani. Në Kuran nuk ka asnjë gjë për Hazret e Aishën, as me emër nuk përmendet. Çfarë do? Është që 200 deri në 300 vite pas profetit, dolën shumë njerëz që quhetën muhadithin, që shkruanin libra mbi jetën e profetit. Dhe në këto libra që janë shkruar, dhe shumë nga këto libra janë ndërtuar mbi gojëzëna, për shembull Olsi pyeti Ramizin, dhe Ramizi dinte nga Hasani që ka jetuar Ali Pasha dhe që u martua me Vasiliqin. Po sa vjeç është Vasiliqia, njëri do thot Vasiliqia kur u martua me Ali Pashain, ka qenë 10, njëri do thot 20, njëri do thot 30. Domethënë, më falni për shprehen si themin e toskët pordikali, se janë fashe theme, gojëzëna. Dhe në këto rrëfime historike që janë mbledhur në kohën e profetit, në librat e sunnitëve, është një hadith që thotë kur është martuar profeti Muhammed me Aishën, ka qenë 9 vjeç. Tani, por ka edhe hadithe të tjera që thonë kur është martuar ajo ka qenë 18 vjeç, ka qenë 25 vjeç. Tani, të sjerojmë diçka. Por arabut mosha nuk ka qenë diçka e ditur. Pse? Sepse edhe për ne si shqiptar, përpara krijimit të shtetit modern jugoslav, dhe shqiptar, që solli gjendjen civile, dhe gjendja civile neve na shkruan ditën kur kemi lindur në 1 janar i vitit XXX. Njerëzit nuk i dinin ditëlindjet. Dhe kur flisnin me hamendje, e thonin kur ka lindur Olsi, ka lindur para 50 viteve apo para 10 viteve. Dhe edhe kjo puna e arabëve, kur ata filluan të shkruajnë historinë e profetit, 200 deri 300 vite më mbrapa Kuranit, shumë nga këto janë gojëzëna. E para. E dyta, është kjo që, si kur të regonte edhe një shkollar i famshëm islam para ca kohë, është të regonte se mundohi që ishte në një intervist në BBC dhe e pyet një gazetarore si e shpjegonte martesën e profetit me Aishën dhe aty thuhet që ajo ka qenë 9 vjeç. E para i thotë që kjo nuk është e vërtet, sepse është hadithi i shpigur. E dyta është që kemi edhe hadithe të tjera që thonë që kur është martuar profeti me Aishën ai mund të ketë qenë 9:25 e tjerë. Pra ka disa versione. E treta është diçka që ai shpjegon. Kur arabët kanë shkruar historinë e profetit 200 vite pas profetit, tradita fisnore arabe ishte që profeti që ishte burri i hishëm duhet ta kishte gruan e virgjër. Dhe për arabët, për tribut arabe të saj kohë, ishte një nder i madh që gruan ta kishte sa më të vogël kur u martoje.
sigur kemi patur ne me këta vllazën tan katolik të Skënderbegit edhe nonës Terezë, këta kur u fejonin në kohën e turkut, por edhe të zogut, u fejonin 100 djep. Do më thënë, Zefi është feju me Angjevinën që kur kanë qënë djep. Se shkonte baba, vinte edhe baba tjetër, edhe do mos hynin gjak të ofisat, hajtë se unë po t'ajap gocën, cucën, se gocën kena aneni, unë po t'ajap cucën, ti mjep qurën. Por kjo nuk do thot që janë martuar katolikët që ndjep, sepse do prisin deri sa të rritëshin, pasaj do shkonin të shtëpia e babës dhe e nonës. Dhe kështu është kjo historia e Hazreti Aishës, radhiyallahu anha, të cilën kam parë që shumë ekstremistë kristian dhe ateistë sulmojnë, dhe sulmojnë profetin Muhammed, pa që e Zotit që vëjtë, e quajnë atë pedofil, dhe ai pedofili u martua me i vajzë 6 vjeçare, 9 vjeçare, e imagjinojnë, apo duan të arrofejnë profetin tonë, sigur këta pedofilët që kemi këtu për te Adriatikut, që shkojnë edhe për të nëjnë fëmijë vegjin në përkisha. Profeti ju ka qënë një njëri burë, një burë shteti, një i dërguar i Zotit, një luftëtar, për këtë inshallah do flasë në për videot e tjera. Mi gjitha të paka shumë doja të sjaroja shikuesit të mi për gulatët ekstremist shiit që malkojnë sahabët, po këta nuk janë shiitët e Iranit, sigur propaganda saudite kërkon të i tregojnë, po këta njërë që paguen nga Arabia Saudite për të rëguar ja gogori shqit, sikur nuk janë edhe këta medhalistët, apo isisat, apo gjahbatal nusrat, që therë njërës në fytë e thonë Allahu Akbar, edhe këta nuk janë islami. Këta janë agent për të shkatruar fene Zotit. Këto video dhe mija, këte e tutje do t'i kaloj në një kanal tjetër, jo vetëm të kanalim, por do t'i kaloj të i gazetës Impact, nga që aty më paguen. Jo Erdogan, YouTube. Selam aleikum.